Edhe antari ekipit negociator të Kosovës në bisedimet me Sërbin Robert Muharremi është distancuar nga deklaratat e zëvëndës Kryeministrit Besnik Bislimi. Muharremi tha se këto deklarata kanë dëmtuar për pjekjet e delegacionit të më parshëm që uqë të mos përfshihet në asni mënyrë në diskursin rët personave të zhdukur. Muharremi ka blersuar se hapja arkivave të uqë s ka qenë kërkesë vazhduesh e Sërbis për të ndryshuar narrative në pajtorve për personat të shdukur dhe p për të, të barazuar uqë kënë me krimet të Sërbisë.